Ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klusi fajson gjyqësorin për mos ndëshkimin, sa dhe siç duhet, të autorëve të dhunës brenda gjirit familjes. Gjykata jep urdhër mbrojtje sa për sy e faqe, një urdhër mbrojtje e cili nuk garanton mbrojtjen e gruas apo zonjës të dhunuar. Dhe tragjikja në Fier ndodhi edhe pasi kishte kaluar rastin në dyert të gjykatës. Në një takim me shoqatat që mbrojnë gratë e dhunuara, ministri ka bërë me faj direkt edhe vetë strukturat e referimit të dhunës të ngritura pranë çdo njësie vendore, duke përmendur për këtë rastin e Korçës. Kemi me bashkin e Korçës një mekanizëm shumë aktiv të referimit të dhunës. Pra nuk është se mungon institucioni, por mekanizmat janë të shërë në burokracinë tonë klasike. Në mungesën e përgjegjshmërisë së drejtuesve të institucioneve tona, lokale dhe qendrore. Klosi lajmëroi nisjen e ndryshimeve ligjore për ashpërsimin e kodit penal ndaj atyre që dhunojnë familjen. Dhe jemi diskutuar padyshim ashpërsimin e ligjit dhe më shumë se kajt zbatimin e ligjit në fuqi. Por ministri nuk ka preferuar të flasë për mungesën e theksuar të kapaciteteve akomoduese në stresat e dedikuara për viktimat e dhunës në familje, që në të shumtën e rasteve detyrojnë viktimën dhe dhunuesin të bashkëjetojnë në një çati edhe pas lëshimit të urdhrit të mbrojtjes nga gjykata.